Besoj se kam qenë qartë që në zgjedhjet e ardhshme do garoj. Mendoj që për momentin betejë që kam për listën e hapura është betejë kryesore dhe jam investuar plotësisht ndaj kësaj betejë. Do kemi një moment që do artikulojmë diçka më të qartë. Do kemi, besoj, fare normale që në këtë realitet shqiptar që kemi sot, krijojmë një alternativë të re. Por duhet të krijojmë edhe kushtet e tilla që jo vetëm unë, por çdo kush tjetër që ka dëshirë të bashkohet, atë do të jetë pjesë e një alternative të re që do shfaqet në Shqipëri, ta ketë këtë mundësi dhe mos i privohet pra këtë mundësi, sepse ka shumë nga ata qytetarë që sot nuk ndihen të përfaqësuar në kuvend dhe duhet që ne t'i krijojmë këtë mundësi dhe alternativë. Por do kemi kohë, pra dhe të takimet të tjera, ku unë do jem edhe më i qartë dhe do artikulohem për këtë gjë.